Kjo e diel për besimtarët e krishterë ortodoks sjell në vëmendje paravolinë e mbjellësit dhe farës që tregon Jisu Krishti. Fjala e Perëndis është fara që mbillet në zemrat e njerëzve. Zoti Krisht I fton besimtarët që të ngjajnë tokën e mirë pjellore në mënyrë që kur të mbillet në ta fjala e Perëndis të jetë e frytshme dhe të përmbush gjithë potencialin e saj. Vetëm ta dëgjosh fjalën e Perëndis nuk është e mjaftueshme për shpëtim. Për të patur sukses në jetën shpirtërore, besimtarët duhet të ndjekin këtë proces: dëgjimi, kuptimi, zbatimi dhe dhënia frytash. Gjithashtu, sot besimtarët e krishterë ortodoks kujtojnë etërit e sinodit të 7 ekumenik, I cili u zhvillua në vitin 787 pas Krishtit. Në të morën pjesë 350 peshkop. Etërit e kishës u përpoqën që fjala e Perëndis, fara që shpreh Zoti në Ungjill, të mos deformohet, të mos tjetërsohet, apo të shndrohet në një ekzistencë pa energji që nuk zhvillohet dhe nuk jep fryte. Këta etër morën vendime të cilat kanë një rëndësi të madhe për trashëgiminë e pasur kulturore, shpirtërore dhe teologjike të kishës, duke theksuar rëndësinë që kanë ikonat në adhurimin e krishterë dhe kuptimin e tyre, duke patur në qendër imazhin e Krishtit si mësues, mrekullibërës, shërues, profet dhe mbi të gjitha si biri I Perëndis që erdhi për të shpëtuar të gjithë njerëzit.